që 3 vjetë jam bërë profession, vetë përse nga falë Zotit që Shtutgart. Nëse mund të gjindet kjo fjallë që ka thënë eksperti që janë ndryshuar, atëherë unë personalisht do t'ja dërgjishin nga kjo lotë. Një jam plësisht i profession, kërkoj vetëm rritësinë. Çuditërisht në gjykimin e shkallës së parë, mua në faqen 59, gjykata jep një konstatim i cili asnjëherë nuk është konstatuar gjatë gjykimit. Së kinë se ato datat e fotografime janë ndryshuar. Nëse mund të gjindet kjo fjallë që ka thënë eksperti që janë ndryshuar, atëherë unë personalisht do t'ja dërgjishin nga kjo lotë. Jam çështja e dëshmitarve të cilët janë marrur në cilësi të akuzuarve, të cilët theksojnë se ditën kritike kanë marrë Lirim Jakupin, e cila është kundërshtuar nga policia sepse në ditën kritike, kur kanë qenë në vendin e ngjarjes përkatësisht të shtëpia të pandirëve të tjerë, të njëjtë thonë se nuk kanë qenë te Lirim Jakupi dhe nuk e kanë parë Lirim Jakupin. Është shumë qëndësore gjykata e nderuar për TC. Fatkeqësisht në aktgjykimin e shkallës së parë nuk përmendet fare çështja e ADN-s që është bërë dhe që konsiderohet që janë marrë disa cigare të cilat konstatohen që janë të vrasme dhe në të njëjtën kohë ato janë konstatuar që janë negative sa i përket Lirim Jakupit. Lirim Jakupi, jo, Lirim jo. Mune për shtetë, për i shkështë. Po, avokatë. A këni me shtu për shka? Mune për me shtu për shpak, unë jam i papajshëm, që 3 vjetë jam bërë papajshëm, vetë përse nga fajtë Zotit që shtu t'ga. Mësë më basko një gjatë? Valë, mësë më basko një gjatë, dhe të gjikas nuk isha që të heqë. Mu që të më kam pru medjat. Mu që të gjikas, më kam pru medjat. Zotë i Gjikas, unë që tu t'ishtë kishë pas profesionalizëm, kishë pas gudzim, shkalla e parë së dashë ishtë marrë këllonë që ta. Faminderit. Nuk është vërtetuar, e po ashtu, nuk është provuar fare që pala ime të ketë kryrë dhe një vepër penale. Konsideroj se tërë hetimi, po dhe këtë gjikim, jo që është në kundërshtim dispozitat e dy kodeve tona, po është në kundërshtim edhe me parimet basë që kanë të bëjnë në hetimin, dhe gjykimin e drejtë dhe të paqen. Nuk ka asë një dëshmi, asë një provë të vetme që e lirë palën time, po dhe palë tjera me venin e ngjarës. Fatkesisht, ka procedurat veçanta të identifikimit të cilat pare nuk e marrë për asyqin. Në bështë të deklaro, më është në takim është në dizio, jam këtë të shqipa faqën. Kani më jasë, më është në mund. Unë konsideroj se aktë gjykimi është përbërë në shkelje të dispozitave ligjore, pasi që hyrja ti dhe formulimi ti është në kundërshtim me dispozitat ligjore, sepse nëse e keni vritë dhe juristar, mungon emri prokurorit, proces mbajtësit, përfaqësuesit, autorizuar të palës së dëmtuar, ndërsa në arsyetimin e gjykimit askund fare nuk cekën fjalën përfundimtare për asnjë respalt në këtë gjykim. Gjithashtu konsideroj se nuk është arritur në asnjë provë të vetme që të vërtetohet që Faton Osmani të ketë qenë kryesor të kësaj vepre. Faton Osmani, a e mbështet? Në mbështes avokatën, një jam plotësisht i pafajshëm, kërkoj vetëm rrecinë. Faleminderit. A keni më ndihmë në çështje tjetër? Avokatët? Jo. Jo. Faleminderit atëherë, faleminderit për Osmani, faleminderit për bashkëpunim.